Haha. Kede në mikrofon. Ja nisi me kallzu kush jam. Pëlqen repi e vishem gjon. Se pare pësu me jetu. Dit për ditën du me knu. Mos me net, mos me pushu. Dit për dit nej tekst me shkru. S'kam që më dhot se unë jem qu. Unë jem një rapper i ri. Njerëzit që me kanë cili. Për këtë edhe unë po këndoj, që gjithmonë për para qkoj. Me konjak dhe me raki. Dit për dit me shokon rri. Se sot fanat në Shqipni janë ashtë mira sa që trut mi kam pi. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Krejt ata janë shumë të mi, kërkush neve s'na lun. Veç më folin kot me goj, e di si gjarpën do jo helmoj. Se ky është ma i miri, ma i fort, si zinxhiri, ma ka zemrën si floriri. O gjagje, çfarë kërkon nga ky biri? Jena kon tre veta kur ja kena nis me shkrujt. Dit për dit po pa lujt, doshi me bo diçka dhe me hec për para. Mos me ne si ta gomara. Thuhet jetë është pa ndryshim, jo kjo s'ka kuptim. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Dhe fundjava po afron, kërkush mos ma kalon. Kedi muzik po ju këndon. Më thuhet i shoki çfarë kërkon. Më duket se ky version pak po të lëndon. Po s'ke çka bon. Qofse ke talent, hajt tregoje në mikrofon. Qofse s'po të pëlqen, ma mirë dit për jashtë. Se këtu janë krejt veçin gjon. Bëhet fjalë për reperan që Shqipni bajnë kampion dhe ti e din, mos bo sikur se din. Po të hiq mos tanin, se kjo është vetëm një fillim. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Unë jam ky që jam, kërkujt nuk i boj don. Se kur bëhet fjalë për mikrofon në Shqipni vaj kampion ky djali tash po ju lajmëron. Kedi vet po e dëshmon dhe pse ti jo se beson mikrofonin kur se qon. Unë ju thashë ra boy, s'kom zë foli kot me goj. Tash me vepran po dëshmoj dhe zanin tim anal dëgjoj. Se më burr nuk kam nevoj, si Luani në mbërtrim. Aq shumë njihet zani im. Ki kujdes kur fol për mu dhe kur përmen.